po të dojnë njerëzit ma shumë që ke bo pare. Apo më dojnë ma shumë njerëzit që këmë bo pare. Njerëzit po më dojnë ma shumë se pishti me kesh ma shumë. Njerëzit po më dojnë ma shumë se ja këmë shtu bësqeshen, ja këmë këthy një pik energji pozitive mrena ditës dretë, ju për pare kërkër se din as se ka ditë sa këmë posë, as se din tash sa këmë, edhe nëse këmë e bua petë shumë, a petë ka me ditë, se asë nuk jam njëri që shpërfojsë na shumë, asë nuk jam njëri njështër që këmë talë shu dorën shumë a diçhadin, shtu që a petë i njëti këmë e konë si me pare, si pa pare, si atëherë, si që tash, po veç pëmdojnë ma shumë për vidët, ju për pare, që se që këmë bu pare, për më ndosht për pare, halo. I shola bëj, më ndosht është dhe bë. Amin. A ju ndihmon familjes financiarisht? Familjes tem? Elhamdulillah, po. Edhe ju veç familjes tem, po edhe shumë familjeve tjera që s'janë familje jem, ja. A petë për thëmë, falimderimi të akëm vetë zotit, se një prej ondrëve matë mdoja të mijat, jenë konë që për një men jetën tem me posë mundësi që komuniteti njerës që më rrëthojnë, me posë mundësi që me ndiku njetën e tyjnë pozitivisht. Me një formë, mëse me një formë tjetër, po njona prej këtyjnë pjesë është kjo pjesa financiare që së ka mundësi me një mua dhe po një mëj. Edhe përveç familjes tem, pa dyshem, po edhe familje të tjera. Edhe është një prej senëv që më bënë mas shumë të i të lumëtër. Shtë që unë bëj hajgore, thëmë i shala, ma mundësën zotim, mi janë zonë venin Halil Kastratit.